Cilin dhe secilën. Marrëdhëniet tona janë publike. Të gjithë Publike pra, po këtu merrna për mend me njëri tjetrin, jo. Po, Po pra, kur them ke jote jam i brendshëm Stenaldo. E di që e ke përdorur Juelën. E tërheq dhe e shtyn si të kesh ti nevojë për nominimin tënd apo të asaj. Aha, shumë mendon ti. Apo dasmën një lloj. Edhe me dasmën kjo. Dasmën që s'kemi bë. Edhe me dasmën kjo. Dasmën që s'kemi bë. Do ta bëni në maj. Nëse jeni bashkë brenda në shtëpi. Ça thua? E keni kartën tuaj të vazhdimit këtu në. Ça thua? Pse s'e përdorshim dot, në? Ë? S'e përdorshim jo, dot. Po s'e vlen. E përdori gimbën, nuk i ecë shumë. S'e përdorshim dot. Jeni më llogari bërë se sa i djali. Jeni më llogari bërë. Si eci gimbës te, ë? Për Big Brotherin. Si eci gimbës. Për Big Brotherin. Do të si eci gimbës. Brotherin, po. Je kokra hipokritit, je një hipokrit i dështuar që sapo komentove dhe marrëdhënien e gimbës me Selinin. Jo, Ja, kjo fytyra jote. Kjo fytyra jote dhe deliri jot i nominimit. Po ti fjalën hipokrit nuk e njeh. Që akuzon tash dhe marrëdhënien e gimbës se ti ti je sa çereku gimbës, po ti nuk e njeh fjalën hipokrit. Nuk e di çfarë do të thotë. Marrëdhënien tim, këtë fjalë që ta them ty paska shfrytzu gimbo? Jo, s'e ka shfrytzuar. Ai nuk e ka shfrytzuar. Ti do ta shfrytëzosh. Do ta shfrytëzosh dhe do të bësh eksakt të gjën. Të bësh dasëm në finale. Pa ik mër hipokrit. Po pikërisht, hipokrit je ti o ti. Sa inat vjen. Një gjë është e sigurt, Stenaldo, ke provuar. Që nëse ky është realisht nominim, ti që ke ti ke për ta ngjuar nga televizori. Ti që.